Tomaș, ca să ne uftim ce kishin rritë sociale, një deputet socialist, deputeti Balla, i cili thoshte në dy raste sot shpëtoa për pak sekonda. Sa ikën nga aeroporti, mora metron, ne nita gjetë metro, plasën bombat. Do të thonë zoti Balla pretendon se kishte shpëtuar për pak sekonda, megjithëse në Brusel Majca dion nuk uftohet me metro, uftohet me tren nga aeroporti. Që duke një ngërç, por ajo çfarë mbori përshtypje. Të gjitha komentet poshtë lajmit të zotit Balla nuk ishin ngushëlluese dhe fatlumë që kishte shpëtuar, por të gjitha paprashtim në tek Facebooku ishte pse shpëtohet. Jo, cinizmi të prur. A keni, dhe ishin komente pa fund. Komente pa fund. Të duash jetën e jo, zoti Balla mund të jetë, unë nuk hyta simpatizantët e tij, domethënë për sa i përket qenies, por gjithsesi është një jetë njerëzore e cila nuk duhet vepruar me të tillë kanibalizëm. Jemi një shoqëri e hapur, një shoqëri demokratike, jo deri në këtë pikë. Domethënë të duash vdekjen e një tjetri i cili fundi fundit është një kundërshtar ideologjik. Shumica reagimeve vjen edhe për shkak se nuk e besojnë që zoti Balla kishte qenë aty. Domethënë shumë prej tyre akuzonin për këtë heroizmin virtual. Kjo pastaj mazohizmi politik shqiptar është një diçka që dihet, duan të jenë në qendër të vëmendjes, në qendër të ngjarjes, megjithëse jemi një fshat i humbur i perandorisë madhe europiane. Këtë tregonda këtë duhet në momentin që ti je një person publik duhet të kesh përgjegjësi për postimet që bën. Do të mendosh mirë çfarë do të postosh. Në sensin e kësaj nuk po marr vetëm këtë rast, sepse edhe aty thotë që duhet forca madhe për këtë gjë. Është edhe heroizmi vetëm zotit Balla. Këtë rast duhet më shumë inteligjencë sa forcë, nuk duhet fjala për forcë në një kuptim. Është betejë kritike, nuk është betejë force, është betejë mendje.